Portali shkollor ndodhet në shkollën Arsekejo e Tiranës për të ndjekur nga afër një orë mësimi ndërtuar mbi tekste digjitale. Autoria tekstit të qytetaristjet, Botima Albas, Eliana Brahja, është e ftuar dhe do të shpjegojë një temë mësimi në klasën e 10. Ne jemi me zysh Elianën dhe do e ndjekim hap pas hapi. Bashkë të zhvillojmë një orë qytetarie dhe normalisht ju është një ndërë të njërë një zhvilluarë që nga fillim një viti deri në fane. Tematikat në cilat ju keni kaluar kanë qenë nga më të larmishmet, kanë qenë nga më të ndryshmet. Një ndër tematikat ka qenë vetë ligje. Kush më thot pak? Çfarë është ligji? Po? Ligji është tërësia e rregullave dhe normave që rregullon marrëdhëniet për mbështetje në shoqëri. Aha, ndërmjet individëve, brenda të brenda një shoqërie. Disa nga llojet e ligjit, kush më konfirmon ti? Po, Ana? Atëherë kemi ligje organike, ligje kornizë, ligje të zakonshme dhe ligje të jashtëzakonshme. Ligje të jashtëzakonshme hynë në fuqi 15 ditë direkte pas botimit në qytetarë zyrtare. Përsa ligjet e jashtë zakonshme vinë në fuqi direkt pas botimit në qytetarë zyrtare. Ligjet e tjera, kush më të përmendi? Ligjet... Po? Kemi dhe ligjet kombëtare dhe ligjet ndërkombëtare. Ligjet kombëtare gjejnë zbatim brenda një kombi, brenda një shteti, ndërsa ligjet ndërkombëtare gjejnë zbatim dhe jashtë. Shumë mirë. Mirë, shumë që një tjetër tematik, të cilën ne kemi trajtuar në vazhdimësi, është konkretisht edhe kushtetuta. Kush më thot pak? Çfarë është kushtetuta? Po Arje? Kushtetuta është ligji themelor në shtetin në të cilën përcaktohet format e tij dhe të drejtat themelore të individëve që banojnë në këtë territor. Shumë mirë. Si mendoni, kushtetuta është e rëndësishme për një shtet? Është e rëndësishme për një vend? Po. Është e rëndësishme. Ri? Mendoj se është shumë e rëndësishme sepse çfarë përcakton ajo? Çfarë funksion është ajo? Ajo përcakton formën e qeverisjes, organizimin e shtetit, sanksione, gjithashtu edhe gjithë ligjet duhet të jenë në përputhje me kushtetutën. Në përputhje me kushtetutën. Shumë bukur. Mendoni se kushtetuta ka parime? Ka parime në cilat ajo mbështetet? Sigurisht. Po, ka, sigurisht. Pa, no. Kush mendon se mund të jenë disa nga parimet? Herë është paqa, sovraniteti, barazia fetare, e përsia e saj mbi ligjet e tjera. Tjetër? Po, Ana? Pluralizmi. Sovraniteti. Po, tjetër? Shteti. Po. Është barazia për para ligjit, paqa për darë. Po. Edhe shteti i së drejtës, të cilën Arje e breko. Mirë, tematikat e tjera, si me ndoni, kemi kaluar, kush mund t'jenë tematikat e tjera? Të drejta, ha? Të drejta e njeriu. Kush më thot pak, çfarë janë të drejtat e njeriu? Po pa. Të drejtat e njeriu janë parime themelore të cilat njeriu i bëzon që dhe moment i lindjes e gjatë gjithë jetës. Gjatë gjithë jetës e ti. Pra, janë disa për njerive, që gëzon në njerive. A mund të më evidentoni ju disa nga këto të drejta? Kush më thot në të drejtë? Po. Të drejta për pasur një familje, shkollë, arsimim. Po, mjafton, tjetër. Po, Sabina? E drejta për të drejtë dignitet. Që të jetuar në dignitet. Po, Andel? E drejta e fjallës. E drejta e fjallës, po të shprehur dirë shumë. Kristi? E drejta për të arsimuar. Për të arsimuar. Po, Sem? E drejta për të votuar ose për të votuar. Për të votuar. Aleksandr? E drejta për të martuar. Për të martuar. Po, Aleksandr, pse jo? Ante? E drejta e privatësisë. E privatësisë. E drejta e fëmijës për një kujdes prindëror. Për një kujdes prindëror. Po, Ana? E dita për të pasur një shëndet të mirë. Për të pasur një shëndet shumë mirë, aha, shumë mirë. Po, Kris? Alo, gjeni një gjithë të thoja, e drejta për të pasur një shëndet shumë mirë. Pra, shikon që e drejta për të pasur një shëndet është një nga të drejta themelore të njeriut. Në fakt, ne do të kalojmë në tematikat në vazhdim. Me gjitha të, për para se të kalojmë tek shëndeti, do të kalojmë në një tjetër tematik të cilën e kemi trajtuar në vazhdimësi. Si me ndoni? Është shkolla. Po, çfarë mund të jetë shkolla? Po, Alexa? Shkolla.
shkolla është institucion ku procesi arsimimi ndodh në mënyrë të organizuar. Ndodh në mënyrë të organizuar. Mendoni se shkolla ka funksione? Pra ju vini realisht në shkollë. Cilat janë disa nga arsyet për cilat ju vini? Sepse arsyet normalisht janë dhe funksionet për cilat ne e ndjekim vetë shkollën. Kush më thot pak, çfarë funksion është konkret? Po, është funksioni arsimor që të marrë një arsim sa më të mirë dhe gjithashtu ai shoqëror që të socializimi, ha? Pra, procesi i të nxënësit, në tërësinë e dijeve njerëzore, do të thoshi? Po pse jo, edhe socializimi. Po funksionet të tjera ka? Po sa më? Është zhvillimi i talenteve, gatitja e zonave për tregun e punës. Po, për gatitja për tregun e punës. Po anë? Dhe shush dhe kalimi i ideave nga një brez në brezat të tjerë. Transmetimi i ideave brez pas brezit. Arje? Formimi i personalitetit. Formimi i personalitetit. Po, po, po. Po, arje. Njoja dhe zbatimi rregullave. Njoja dhe zbatimi rregullave. Pse? Sepse ne kemi një orar, kemi një hierarki që duhet të respektojmë. Shumë një rej. Po, anë? Si e për të komunikuar me të tjerë. Për të komunikuar. Pra, nxit në një farë mënyre edhe proceset krijuese të individit. Sabina, kishte për të shtuar? Është edhe transmetimi në normat kulturore. Po, e përmendi fakt, njëri nga shoku, transmetimi në normat kulturore brez pas brezi. Mirë, shumë mirë. Në fakt, ne do të kalojmë në një tematikë tjetër, e cila flet për shëndetin. Dhe tema që do të trajtojmë sot, cila është? Është shëndeti si e drejt themelore. Në fakt, disa prej jush e përmendën edhe të drejtën për të pasur një shëndet dhe normalisht sot do ta trajtojmë të drejtën për të pasur një shëndet si një ndër të drejtat themelore të njeriut. Ajo që ne duhet të dimë gjatë kësaj ore mësimore, kush është? Duhet të përkufizojmë termin shëndet. Tjetër, të kuptojmë rëndësin e shëndetit si një drejt themelore njeriut dhe se jo të argumentojmë lidhjen që e drejta për të pasur një shëndet ka me të drejtat e tjera të cilat janë pjesë e kushtetutës së Shqipërisë. Faktikisht mua më erdhi mirë që ju evidentuat, qoftë Ana, qoftë edhe Kristi, evidentuat të drejtën për të pasur një shëndet dhe evidentuat si një të drejtë shumë të rëndësishme. Por, këtu kemi një shprehje. Jo ari dhe argjendi, por shëndeti është pasuri e vërtetë. Si mendoni? Çfarë mendimesh mund t'ju nxjisë një shprehje e tillë? Sa e rëndësishme mund të jetë shëndeti për individin? Po. Atëherë për vendimin tim ne mund të kemi gjithë pasurinë e botës, gjithë të mirat që mund të na ofrohen, por nëse nuk kemi mirë me shëndetin tonë, ajo pasuri atë nuk na vlen për asgjë. Nuk na vlen për asgjë. Mendim tjetër? Andi, ja, duke lexuar atë shprehje, jo ari dhe argjendi, por shëndeti është pasuri e vërtet. Çfarë mendimi është? Sa të shoqë shëndeti është më rëndësishme se çdo gjë tjetër, nuk na nevojiten ari dhe argjendi, çdo gjë pasuri tjetër, nëse nuk do kemi shëndetin. Pra është pasuria më e madhe do të thoshin që mund të gëzojë njeriu. Falenderoj Andi. Në fakt, çfarë ndodh? Ne vërtet flasim për shëndetin, vërtet shpesh e trajtojmë si një nga të drejtat themelore të njerëzit, por rrallëherë mund të futemi në thellësi të këtij koncepti, në brëndësi të këtij termi, për të arritur dhe për të kuptuar vetë se çfarë do të thotë një term i tillë dhe sa i rëndësishëm është shëndeti për njerëzin. Duke marrë parasysh faktin që shëndeti është shumë i rëndësishëm jo vetëm për individin, por për të gjithë njerëzit që ne kemi pranë, fare mirë mund të arrijmë në konkluzionin se vetë shëndeti është parë si një drejtë themelore, pikërisht nga në kushtetutën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë në vitin 1948. Pra, po t'i referohemi, shëndeti për herë të parë është pranuar si një drejtë themelore ndërkombëtarisht në vitin 1948. Dhe pikërisht kjo është shprehur në parimet e kushtetutës së Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Çfarë ndodh? Dua t'u pyes, e dini ç'do të thotë ai gjarpri të cilin ne e shohim gjithmonë në farmaci, vende ku ofrohet
shërbimi shëndetësor. E di ndonjëri çfarë do thotë ajo shenja e gjarprit? Ë, nëpër farmaci ku pulsojnë shpeshherë. E shohim një shenjë të tillë. Okej. Okay. Atëherë kush mund të na i lexojë? Kemi një informacion shtesë. Pse themi informacion shtesë? Sepse ky informacion nuk është i pasqyruar në tekstin, më falni ndër. Nuk është e pasqyruar në tekstin fizik që ju keni. Ne dim shumë mirë që përveç ekzistencës së tekstit fizik, çfarë kemi? Kemi edhe tekstin e digitalizuar. Dhe normalisht në tekstin e digitalizuar janë dhënë informacione të cilat ju nuk i keni të pasqyruar ato. Informacione shtesë, kuriozitete, foto të ndryshme, si që ora të zhvillohet sa më këndshëm, jo vetëm për ju, por edhe për mua njëkohësisht. Kush do na lexojë pak me zot lart? Okej. Okay. Hajde, Andri. A dini se shenja e gjarprit të mbledhur rreth një shufre njihet si gjarpri i Asklepit, që ishte dhe perëndia e shërimit dhe mjekësisë. Sipas legjendave, ai është biri i perëndisë së diellit, Apollonit dhe një vajze thesaliane e quajtur Paronis. Ata ja dhanë të birin centaurit Kiron për ta edukuar, që ishte mësuesi i heronjve legjendar si Akili dhe Herkuli e të tjerë. Ati Asklepi mësoi mjekësinë dhe u bashkë i Zotit sa që arriti që të kthente në jetë dhe të vdekurit. Zeusi, i cili donte që jeta dhe vdekja të varëshin vetëm prej tij, u tërbua shumë dhe e goditi Asklepin me një vetëtim. Asklepi gjatë punës së tij u ndihmua nga dy bijat e tij, Higjena dhe Panacea, njëra perëndeshë e shëndetit e tjetra perëndeshë e barnave. Për ndër të perëndisë së mjekësisë, Asklepi grekë ndërtua një numër të madh faktorësh. Të falenderoj, Andi. Ja ku morëm edhe një informacion shtesë, pikërisht për shenjën, ose më saktë për logon e vetë kujdesit shëndetësar. Mirë, çfarë ndodh? Folëm për shëndetin dhe për rëndësinë që ka jo vetëm për individin, por për të gjithë njerëzit, për të gjithë njerëzit e kësaj bote. Por a mund të më thotë ndonjëri nga ju, nëse do të mund të arrinim në një përcaktim të vetë termit shëndet, çfarë do të thoshim? Çfarë mund të jetë shëndeti? Arje? Atëherë shëndeti mund të përcaktohet si mungesa e sëmundjeve dhe gjendja e mirë mendore dhe fizike. Gjendja e mirë mendore dhe fizike. Tjetër. Përveç se një gjendje e mirë mendore dhe fizike, si mund ta përcaktojmë tjetër? A ka ndonjë element tjetër që mund të jetë pjesë e shëndetit? Ë? Shëndeti shoqëror. Shëndeti shoqëror. Pra, çfarë mund të themi? Mund të themi që shëndeti nuk është gjë tjetër veçse një gjendje mirëqenies së plot fizike, mendore, por pse jo, edhe shoqërore. E rëndësishme për ne është që të arrim të kuptojmë faktin që këtu dalim në tre aspekte kyçe të shëndetit. Dhe kush janë këto tre aspekte? Sapo i përmendëm. Shëndeti fizik. Ja ku e kemi të paraqitur edhe këtu. E nëndvizojmë që tjetë më evidente. Shëndeti fizik tjetër. Shëndeti mendor tjetër. Shëndeti shoqëror. Si me doni, qëfar mund të jetë shëndeti fizik? Shëndeti fizik është mirëqenja fizike në pra, është mirëqenje fizike. Është shumë e dukshme për individin. Po, dhe çdo dëmtim i individit, ne e arrim ta dallojmë shumë lehtësisht. Por, çfarë ndodh? Thamë që kemi edhe një aspekt tjetër, që është shëndeti mendor. Shëndeti mendor është më pak i dukshëm, realisht, se sa shëndeti fizik, dhe mund të themi se është një gjendje ku individi kupton që ka një mungesë në aftësitë e tij, pse jo, në aftësi për llogaritse, matematikore, në aftësi për të zgjidhur problemet me të cilat përballet jetën e përditshme, etj, etj. Dhe aspekti i tretë i shëndetit është shëndeti shoqëror. Ju përmendët shumë bukur që një nga funksionet kryesore të shkollës ishte te funksioni socializues. Pra socializimi me anëtarët e tjerë, të cilët janë pjesë e institucionit shkollë. Por që një individ të gëzojë një shëndet të mirë, çfarë mund të themi? Duhet që ti konsideroj që të treja aspektet e shëndetit, qoftë shëndetit fizik, qoftë shëndetit mendor, qoftë edhe të shëndetit shoqëror. Në qoftë se individi nuk i gëzon të treja këto aspekte, atëherë nuk mund të themi që është një njeri i shëndetshëm. Vetë individi ka nevojë për kujdes, ka nevojë për kujdes shëndetësor. Çfarë mund të themi? Çfarë është kujdesi shëndetësor? Ka ndonjëri prej jush në një ide? Kujdesi shëndetësor ka të bëjë me çfarë? Ka të bëjë
me tërësinë e masave dhe veprimtarive të cilat merren nga kush? Të cilat merren nga institucionet shëndetësore që ofrojnë shërbime shëndetësore, nga individ të ndryshëm të cilët janë pjesë e specializuar do të thoshim e stafit të mjekëve, por pse jo edhe nga vetë individi. Ne vërtet flasim për shëndetin, por kujdesi shëndetësor fillimisht duhet të nisë nga gjithë secili prej nesh dhe pastaj hall pas hallke, zinxhir pas zinxhiri, të kalojnë në instanca të tjera, të cilat mund të ofrojnë një shërbim sa më të specializuar. Mirë, çfarë ndodh? Ne flasim për kujdes shëndetësor, por duhet keni parasysh faktin që individi ka të drejtë që ta marrë këtë lloj kujdesi shëndetësor. Ku e merr? E merr në spitale, e merr në ambulanca, në institucione të ndryshme shëndetësore, të cilat e ofrojnë këtë lloj shërbime. Por çfarë tjetër mund të themi që vetë individi ka nevojë që shërbimi t'i ofrohet sa më cilësor. Pra, në ditët e sotme, ne nuk kemi shumë drejt sasis, por drejt kujt? Drejt cilësis. Pra, ato dhe shërbimi që e marim, ta marim në kushtet më të mira, në kushtet më të mira të mundshme. Çfarë do? Ne vërtet, kur evidentuam morinë e të drejtave të njeriu, një të të drejtat evidentuam edhe të drejtën për të pasur një shëndet sa më të mirë. Por kjo nuk do të thotë që e drejta për të pasur një shëndet sa më të mirë është një drejt e cilën qëndron më vete. Jo, pse? Sepse ne jemi qenie njerëzore, ne jemi të vendosur në shoqëri, ne krijojmë marrëdhënie me të gjithë anëtarët e tjerë të komunitetit dhe kjo çfarë na bën? Kjo na bën që të gjitha të drejtat tona të jenë të lidhura, të jenë të ndërvarura me njëra tjetrën dhe pse jo, të jenë në një formë bashkëpunimi do të thoshim. Pse? Sepse individi nuk mund të bëjë dot i vetëm në shoqëri. Gjithmonë kemi nevojë për ndërveprim. Mirë. Në fakt, në tekst kemi disa kuriozitete. A e dini se? Kush do na lexoj? Po, ti. A e dini se? Kuriozitetet dhe diplomatët e shumë shteteve të botës. E mbet pak zërin Kiti, që kemi dëgjueshmëri nga të gjithë. Kur udhëheqësit dhe diplomatët e shumë shteteve të botës u takuan me njërë pas luftës së dytë botërore, në vitin 1945, për të krijuar Kombet e Bashkuara, një nga çështjet kryesore që diskutuan ishte krijimi i një organizate botërore të shëndetit. Kushtetuta e ABSH-s hyri në fuqi në 7 prill 1948, që tashmë festohet çdo vit si dita botërore e shëndetit. Sot ABSH-ja ka 194 shtete anëtare, përfshirë dhe selia saj ndodhet në Gjenevë, Zvicër. Pra, organizata botërore e shëndetësisë, ok, falenderoj Kidi. Ja, do e morëm edhe një informacion shtesë. Ndërkohë që, në qose i referohemi tekstit në të dja, kemi një tjetër kuriozitet, a e dini se? Është pak me gjatë, kush në e ledzoj? Po, Sabina? A e dini se studimi sifilisit dhe pakruar të burat në gjyrë në Tuskegë E ndërë pak zërë një samina? Me i gjatë të dërgojë shumë një historinë e mjësis I kryerë bishëmit njërzore në i qytet të vogël të shtetit Alabama të Shabaabe 1832-1872 Kë eksperiment kështë të përqëllim studimin e ecuris naturore të sëmundit të sifilisit dhe pa trajtuar me barnat të burat afroamerikan Eksperimenti ju paraqit pacientve se shërbimi shëndetësor falas e qeveria amerikane duke u afshirë diagnozën si dhe fakti që ata përlieshë pa u trajtuar në një mënyrë të qëllim. Për më tepër, edhe ku në fillim të viteve 50 u zbuluan se sifilisin e shëronte penicilina, pacientët përfshirë pa dëmtimin e tyre në eksperiment nuk u adhan atë, në mënyrë të zhvillimit të shkencës duke ja dënuar praktikisht në vdekje. Në vitin 1907, presidenti Clinton kërkoi falje zyrtarisht në emër të qeverisë amerikane për këtë shkelje flagrante të njerëz me të drejtave themelore të drejtave të njerëzit. Tashmë studimeve dhe eksperimenteve të tilla kërkojnë mirë informimin e pacientit, pranimin ose jo të tij për të bërë pjesë e eksperimentit, komunikimin e diagnozës dhe raportin e saktë të rezultateve të testimeve apo eksperimentit. Po, Samina, shumë mirë, të falenderoj. Ndërkohë, e një moment shumë i veçantë. Shokët folën për organizatën botërore të shëndetësisë, por le të shohim pak në tekstin digital. Kemi një informacion, kemi disa foto. Kjo është selia e organizatës botërore të shëndetësisë, të cilën ashtu si kurse ju e vërmëndët, është konkretisht në Gjenevë. Kjo është një foto, ju morët edhe informacionin e logos të kësaj organizate, të cilën ne shikojmë të reklamuar edhe në për farmaci, apo
shërbim atje ku ofrohet realisht shërbimi i kujdesit shëndetësor, por ja ku kemi edhe një mbledhje, një mbledhje të organizatës botërore të shëndetësisë. Mirë, do t'ju lutesha shumë të dëgjonit dhe të shikonit me vëmendje disa nga hapat si të kujdesen për shëndetin. Do të shikojmë një video dhe do t'ju lutesha që gjatë kohës që shikoni videon në fletore tuaja të klasës, diku të mbani shënim çfarë ju ka bërë përshtypje në këtë video. Cilat janë disa nga hapat të cilat ne na shërbejnë për të kujdesur për shëndetin tonë. Mirë, shohim të gjithë me vëmendje video. Ju nxiti të shikuarit të kësaj video. Çfarë duhet të bëjë njeriu për të kujdesur për shëndetin e tij? Po? Për të kujdesur për shëndetin e tij, njeriu duhet të kryejë aktivitete fizike, duhet duhet të kryejë aktivitete fizike. Të falenderoj. Tjetër, çfarë duhet bëj? Ana? Aspekt tjetër duhet edhe që të ham në mënyrë të shëndetshme dhe të fokusohem. Pra të ushqeni në mënyrë të shëndetshme, të konsumoni të gjitha vitaminat, të gjitha proteinat, të gjitha frutat. Po Sabina? Dhe higjiena personale. Higjiena personale, po me pam aty një personi cili ishte duke darë dhëmbët. Në fakt, cili ishte mesazhi? Mesazhi është që të kujdesemi ne si individ, se jo për higjienën tonë personale. Po ande? Orari i gjumit, duhet të bëjmë gjumit. Orari i gjumit, shpesherë rinja e sotme mund të shikojmë që ka edhe abuzime me orari. Orët e vona, në internet, e tjerë e tjerë. Në fakt, gjumit duhet bërë dhe një gjumit rehatshëm. Pa penguar do të toshim orët që janë të nevojshme për rekuperimin e ditës së nesëme. Po kejde. Duhet i themi stop duhanit? Duhet i themi stop duhanit, e vërtet. Po, mendimet të tjera? Pra, paka shumë, këto ishin ato të cilat u paraqitëm konkretisht edhe në këtë video. Në fakt, do të dëshiroja të ndanim së bashku një tjetër informacion, i cila ka të bëjmë me disa foto. Shikojmë një vajzë. Një vajzë të vogël e cila po merë kujdesin e saj shërbimin e saj shëndetësorë. Shikojmë një zonjë, në moshë, më të themi, e cila sërish është duke marë kujdes shëndetësor. Matej, shikojmë një zonjë e cila prejtë që të bëhet me fëmi. Pra, ku arrim? Arrim në konkluzionin që e drita për të pasur një shëndet, është jo vetëm një drejt themelore, por është një drejt të cilën e gëzon gjithsesi prej individëve. Pa dallim feje, pa dallim moshe, pa dallim race, pa dallim etnie, pa dallim besimit fetar ose shtresës sociale që i përket etj. Pra, shërbimi shëndetësor, kujdesi shëndetësor, është një shërbim i cili i ofrohet të gjithë individëve. Në fakt, do të doja të ndaleshim pak tek reflektoni në mënyrë kritike. Duke reflektuar të drejtave themelore të njeriut, shprehni një mendimin tuaj se si e kuptoni shprehjen. E drejta për kujdes shëndetësor do të thotë që spitalet, klinikat dhe qendrat shëndetësore të ofrojnë shërbimet e tyre për njerëzit. Mendoni se e kemi të drejtën për të pasur një shërbim shëndetësor? E kemi të drejtën për të pasur cilësi në këtë lloj shërbimi shëndetësor? Ambel, duke lexuar këtë shprehje, qëfar mendime shtë nëziten? Ja, po është edhe shpreja. Në është me evident, dhe ashti.
Shëndeti në Shqipëri, do flasim për në Shqipëri. Po, po, në Shqipëri. Atëherë shëndeti ofrohet në Shqipëri, por nuk është në cilësinë e duhur. Nuk është mjaftueshëm për të ndihmuar çdo person i cili është në nevojë, që ka nevojë për kujdesin shëndetësor. Pra, çfarë shohim? Shohim që gjithsecili prej nesh, përveç se kujdesi për vetveten, normalisht ka interes që të ketë edhe kujdes shëndetësor të ofruar nga institucionet përkatëse. Dhe nuk mund të themi që shëndojmë në nivele absolute, e njëra nuk ka fund, dhe ne përmendëm edhe pak më parë që e rëndësishme për gjithsecilin prej nesh është që të marrë një shërbim shëndetësor cilësor. Dhe gjithnjë ka ende më për të bërë, e mira realisht nuk ka fund. Për herën tjetër, do të keni detyrë shtëpie. Bëni një pyetësor të shkurtër dhe pyesni të afërmit tuaj në lidhje me të drejtën për kujdesin shëndetësor. A i njohin ata të drejta themelore të njeriut lidhur me shëndetin? Pra do të hartoni disa pyetje. Dhe a i është shkelur ndonjë prej të intervistuarve ndonjë nga të drejtat e mësipërme? Këto do keni detyrë shtëpie për herën tjetër dhe do të diskutojmë pasaj konkluzionet në klasë. Gjatë kësaj kohe deri në takimin tjetër të ardhshëm. Besoj se do keni intervistuar të gjithë familjarët tuaj, të afërmit tuaj, pse jo, do të keni edhe ato lëvizjet në përdaja, gjaja, halla, teze, kështu që mund ta zgjeroni, pse jo, fokusin në intervistave që mund të zhvilloni. Me qëllim që të kemi një larmishmëri sa më të madhe dhe të arrijmë në konkluzione disi më konkrete dhe më të besueshme. Mirë, okej, atëherë e qartë, detyra e shtëpisë që do të keni për herën tjetër. Mirë, ne morëm informacionet rreth shëndetit, rreth kujdesit shëndetësor, rreth shëndetit si një drejtë themelore e njeriut. Le të shikojmë pak sa mirë i kemi perceptuar termat dhe konceptet. Kush më thot pak? Kemi përkufizimin, pra dhe ku keni arritur me perceptimin e tij dhe të njohurive brenda përbrenda kësaj ore. Përkufizimin e termit shëndet. Kush më thaj atë? Si mund ta përcaktojmë me termin shëndet? Po Ana? Mendoj se termin shëndet mund ta përkufizojmë si mungesa e sëmundjeve tek njeriu, mirëqenia shëndetësore fizike, mendore dhe sociale. Pra, është një lloj mirëqenie e tre aspekteve kyçe, e tre aspekteve kyçore, pra e shëndetit apo e mirëqenies sociale, e mirëqenies mendore dhe fizike. Tjetër, le të shohim pak kompetencën e dytë. Rëndësia e shëndetit si një e drejtë themelore e njeriu. Pra, klasa, jemi pikërisht këtu. Pra, rëndësia e shëndetit si një e drejtë themelore e njeriu. Kush do të më flasë pak për këtë kompetencë? Po, Eugen. E drejtë për të patur shëndetit, ndër kam të rrisht ishte në vitin 1928 dhe ishte nga organizatë kombëtare e shëndetit. Botërore e shëndetit. Po, Eugen, shumë mirë. Dhe, kaloj pak në kompetencën e tretë, lidhja e të drejtës për shëndet me të drejtat e tjera të njeriut. Kush mund të flasë pak për këtë kompetencë? Po, Amber? Atëherë e shëndetit lidhet me të drejtën për të zgjedhur vendin ku ne do të trajtohemi, për të pasur bajër. Do të marrim kujdesin, ëh, të shërbimi shëndetësor. Po. Për të konsumuar bajër nga jo të skaduar. Jo të skaduar. Dhe të cilat nuk i sjellin shumë efekte anësore shëndetit të vet individit. Pra nuk e dëmtojnë shëndetin e individit. Mirë, duke ju falenderuar, sot ju urojmë një ditë sa më të mbarë. Kjo ishte ora e qytetarisë në klasën e 10 që u zhvillua me mësuesen dhe autoren e tekstit Eliana Brahja. Portali shkollor do të sjellë mësimin digjitale nga të gjitha shkollat në vend.